Deputeti jeni me edicionin e lajmeve të orës 11. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka thënë se fokusin në këtë vit, e sidomos në pjesën e dytë të vitit 2023, ka qenë ruajtja dhe garantimi i sigurisë në vend për shkak të agresionit të Serbisë. Viti për para kërkon koordinim të vazhdueshëm institucional dhe veprime të mëtejshme konkrete me qëllim të arritjes objektivave dhe shënimit të sukseseve të fushave të ndryshme, të cilat ua kemi borxh qytetarëve tanë, theksoi Osmani në takimin e Këshillit për Demokraci dhe të Drejtat të Njeriut. Gjatë këtij takimi, e para vendit ka folur edhe për liberalizimin, ku i ka ftuar qytetarët që të respektojnë rregullat. Duke folur për proceset integruese, Osmani theksoi se duhet koordinim institucional. Viti i përpara kërkon koordinim të vazhdueshëm institucional dhe veprime të mëtejme konkrete me qëllim të arritjes objektivave dhe shënimit të sukseseve të fushave të ndryshme, të cilat ua kemi borxh qytetarëve tanë, ka thënë Osmani. Siç ne kemi përgjysmën të resurseve nga data 7 nëntor 2022, në fakt që ka ta themelore Mitrovicës dhe në këtë rast